Akuza dhe kundër akuza u bën mes deputetëve gjatë shqyrtimit të parë të projektligjit për mbrojtjen e vlerave të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Por ky projektligj nuk kaloi meç nuk kishte kuorum për votim. Fadil Beka në cilësinë e propozuesit prezantoi projektligjin, ku tha se qëllimi i këtij është mbrojtja e vlerave të luftës. Por deputetit të Partisë Social-Demokrate Driton Çaushit, ky projektligj i u duk si ofendim. Pra e kemi parë që pikrisht nga partit në pushtet, e sidomos nga Partia Demokratike Kosovës, është dhënë kontributi më i madh që këto vlera të degradohen për gjatë gjithë këtyre viteve të pas luftës. Deputeti vetëm i lëvizjes vetëvendosje që mori pjesë Recep Selimi, tha se është një ligj që ka një seriozitet të vetin brenda tij dhe nuk do duhej të radhitej sot në agjendën e punës së kuvendit. E deklaratës së tij ka reaguar deputetja Teuta Haxhiu, duke thënë se deputeti Selimi do duhej të jetë në sallë bashkë me deputetët e tjerë të vetëvendosjes. Por regje si hup rruga në barë edhe VV-s, se vjen këtu pa shok me mbrojt një legj për vlerat e luftës, kur VV-ja vjen në kuvend vetëm për të mbrojt ligjet të cilat i ka 100% plagjiatur, pra këtu në vërtet ju ka hup rruga në barë, sepse nuk kanë participu dhe nuk kanë kontribu as në rezolutat që kanë dalë prej një subjekti që kanë rrugtu bashkë për PSD-s. Reagoj në kryetari i kuvendit Gjavit Haliti. Nuk du me rënë nivelin tënë diskutimit. Nuk e kom nërmen me ra nivelin tënë. Aty ka reaguar edhe deputeti Recep Selimi. Vërtet nuk kam ardhur edhe të flas me këtë nivel kaq thult të mes kolegëve, edhe nuk kam ardhur në fakt të flas me aleancën as me deputetët e majorancës sot, kam ardhur të kërkoj nga ju si kryesues edhe si udhëheqës kësaj seance. Meriton vërtet një përgjigje, po s'më mujmë ta kthej sepse po mduhet me rrah shumë nivel të ulët për me ta kthej përgjigjen. Kurse deputeti i AK-s Shkumbin Demaliaj tha se UÇK nuk është pronë private. UÇK-ja nuk është pronë private e kërkujt. UÇK-ja është e popullit, neve duhet të rregullojmë me ligje gjithë shka që ka është vlerë e jona edhe është e domosdoshme. Për shkak se jo gjithkush duhet me baltos edhe me baltos këtë emën të madhë që e ka pasur ushtria çlirimtare e Kosovës edhe me ju te kujt dënë marë në minutin kur ka rendin edhe me dalë. Në shqyrtimin e partë të projekt ligjit për mbrojtjen e vlerave të luftës o UÇK-s, deputeti Partisë Demokratike të Kosovës Nait Hasani tha se nuk janë vlerësuar pasojat që mund të dalin nga ligji në fjalë. Ndërsa deputeti Milaim Zeka foli për numrin e vogël të deputetëve në sall për fshirat të pozitës dhe tha se asnjëherë më parë pozita nuk ka qenë në gjendje më të vështirë se tani.